Mirëmbrëma të nderuar shikues, po takohemi bashk edhe këtë të diel përmes ekranit të televizionit publik të Kosovës. Javën e kaluar në këtë studio kemi biseduar për braktisjen dhe strehimin e fëmijëve, teksa kemi paralajmëruar që këtë javë do të flasim për adoptimin e fëmijëve dhe procedura që duhet të ndjek një familje për të adoptuar një apo më shumë fëmijë të braktisur. Këtë temë do t'a flasim me të ftuarit në studio dhe unë kam knaqësinë që t'i prezantoj. Me mua janë Vebi Mujku, drejtori qendrës për punë sociale në komunën e Prishtinës. Zotri Mujku, knaqësi t'ju kemi në studio. Faleminderit për ftesën. Dhe po ashtu kemi Sebahate Limani Gjymshiti, është psikologe në organizatën për fëmijët pa kujdes prindror OFAP. Mirë se erdhe, Sebahate. Knaqësi t'ju kemi në studio. Faleminderit për ftesën. Atëherë për transparencë, në studio ishin të ftuar edhe përfaqësues nga Departamenti për Politika Sociale dhe i Familjes në kuadër të Ministrisë së Financave, Punës dhe Transfereve, por që nuk kanë shprehur gatishmëri për të qenë pjesë e panelit, edhe pse i kemi pritur disa javë. Megjithatë, ne temën do ta realizojmë me të ftuarit në studio, të cilët do të na njoftojnë për procedurat e adoptimit të fëmijëve. Zotri Mujko, a është më i madh numri i familjeve që presin për të adoptuar fëmijë të braktisur, apo është më i madh numri i fëmijëve të braktisur që presin që të bëhen me familje adoptuese? Tema adoptimit është një temë e cila zgjon kurrëshje në vazhdimësi të gjithë qytetarët, e me thek dhe veçantë të familjet të cilat nuk kanë fëmijë të tyre biologjik. Për para se me dha një përgjegje definitive sa është numri më i madh apo jo, historikisht po flasëm prej pas luftës e Këndej, kemi pas një numër shumë të madh të fëmijëve të cilët kanë qenë të braktisur dhe një numër shumë të vogël të familjeve të interesuara për të adoptuar një fëmijë. Kjo ka qenë deri në periudhën 2007-2008. Nga viti 2007-2008 deri në periudhën 2010-2011 ashtu, kemi pas parafërsisht numër të kërkesave dhe fëmijë të braktisur pothuajse të barabartë dhe kemi arritur një farë stabiliteti. Mirë po, me ngritjen e vedijes së qytetarëve dhe me ngritjen e vedijes të nonave të cilat braktisin fëmijë, e numri i fëmijëve të cilat braktisin, të cilat mbesin pa kujdes prindor, është shumë i ulët, kurse rritja e kërkesave për adoptim të fëmijë është shumë e lartë. Dhe tash kemi një numër jashtëzakonisht madh të familjeve të cilat presin për adoptim dhe numër shumë të vogël të fëmijëve të cilët janë të gatshëm për të adoptuar. Kjo neve shumë herë na vjen në situatë si klasme, kisha më thënë, sepse familje të cilët kanë aplikuar për adoptim, ju bie të presin 5, 6, 7 edhe 8 vite dhe nuk mund të arrijnë të vinë. Nuk është çështje procedurës, por është çështje e mungesës së fëmijëve të braktisur. Prandaj edhe shumë herë dhe familjet kemi ankesa, thonë po na bëni me pritë një periudhë shumë të gjatë, që është realitet, se duhet të presin mirë, po ndodh të vjekin dorë. Qofse marrim shembull vetëm Prishtinën, kemi familje diku prej vitit 2015-16 të cilat presin për të adoptuar një fëmijë. Kemi raste kur familjet edhe hjekin dorë për shkak të kozgjaqjes së madhe, kemi raste kur familjet bën me fëmijë në formë natyrale dhe hjekin dorë dhe kemi raste kur ne duhet i largojmë familjet për shkak të arritjes së moshës të cilat nuk e lejon ligjet që të adoptojnë fëmijë. Sigurisht do ndalim edhe tek mosha, por meqense po përmendim familjet, cilat familje ndoshta janë më të interesuara? Familjet domethënë që nuk kanë fëmijë apo edhe familjet që kanë fëmijë të tyre biologjik, por që një ngrohtësi familjare dëshirojnë t'ia japin edhe këtyre fëmijëve të cilët janë braktisur nga prindrit e tyre biologjik. Po them drejtën, në kohët e fundit, dekadën e fundit, jo vitet, por dekadën e fundit nuk kemi pas rast që kemi dhënë fëmijë, kemi adoptuar fëmijë në familje të cila ka fëmijë. Sepse qëllimi ka qenë që të familjeve të cilat i mungojnë fëmijët, ato fillimisht të marrin fëmijë. Dhe gjatë zhvillimit të procedurës, pe momentit të parashtrimit të kërkesës, se tu që ne informojmë të gjitha familje që përparësi kanë familje të cilat nuk kanë fëmijë, përdallëm prej strehimit familjar ku është një procedurë tjetër, te pjesa adoptimit ne kujdesemi që ato familje të cilat nuk kanë fëmijë, fillimisht ato të bëhen me një fëmijë. Megjithatë, ekziston edhe vullneti tek familjet që kanë fëmijë biologjik. Edhe pse ndoshta nuk janë primar për të adoptuar, megjithatë ekziston një vullnet për të adoptuar, thjesht për t'ia japë këtë ngrohtësinë familjare. Po gjithnjë ekziston ky vullnet, mirë po me qenë se është numër shumë i madh i familjeve të cilat nuk kanë arritur që të kenë një fëmijë të tyre biologjik, ne çdo herë kemi në listën e prioriteteve familje të cilat nuk kanë fëmijë, asnjëherë nuk kanë pas fëmijë sepse edhe ato duhet ta përjetojnë ndjenjen e princisë. Sigurisht. Një përparësi kanë. Sebe, po ndalemi pak tek puna e OFAP-it, do thot të organizatës tuaj për fëmijët, do thot për kujdes prindror, pa kujdes prindror.
Cili është bashkëpunimi që keni do të thotë edhe me qendrat për punë sociale të komunave të Kosovës, edhe puna konkretisht që ju do të thotë e keni drejt këtyre fëmijëve të cilët janë të braktisur. Organizata për fëmijët pa përkujdes prindror në këtë rast OFAP, është organizata domethënë që funksionon qysh prej vitit 2016 edhe vazhdon misionin e organizatës Amici di Bambini, që ka funksionuar prej vitit 1999 deri në 2016. Domethënë qëllimi i organizatës tonë është me mbrojtë çdo fëmijë pa përkujdes prindror, t'i ofrohet një ngrohtësi familjare duke dorëzuar domethënë një familje strehuese të ndihet aty i sigurt dhe të jetë pjesë e saj. Fatmirësisht, domethënë numri i familjeve strehuese ndoshta nuk është shumë i madh sa duhet, sa janë kërkesat në territorin e Kosovës, mirë po ndër vite ka variuar. Domethënë rreth 40 të sill. Për momentin kemi 36. Domethënë ne në organizatën tonë kryesisht jemi psikolog, sociolog, pedagog, domethënë sepse ndryshon edhe mosha fëmijëve që janë strehen. Vizitat zakonisht bëhen, domethënë bashkëarish me Qendrën për Punë Sociale ku është menaxheri i rastit, kujdestari ligjor, viziton domethënë të paktën një herë në muaj. Do të thotë që shkoni çdo herë bashkë. Po bashkë, të paktën një herë në muaj, po sipas nevojës, domethënë mundemi me qenë edhe vetë nëse fëmi ka me prioritetin, është saktu, dhe më thonë, bas planit individual që të pënohet më shpesh me atë fëmi, shkojmë edhe vetë, mirë, po normal që informohet, dhe më thonë, 24-7 janë të informu, organi kujdestari si Qendrës për Punë Sociale dhe çdo informant është reciproke, dhe më thonë, informatat i japim, Qendra për Punë Sociale na adreson neve, na bëjmë planin individual çdo fëmijë që është i strehum, dhe më thonë, familje strehuese, edhe filloj me etapat, do më thonë, të planit individual që është si, do më thonë, si plan i mbrendshëm i organizatës tonë, edhe vazhdoj me vizita, do më thonë, rutinore, mirë po dhe vizita të thashtë, pak të njerën mujtë, mirë po nësë është nevoja dhe ma shpesh. Qendra për Punë Sociale është krajt jaftë të jone, ne jemi vetë mbështetje e organizatës, do më thonë, mbështetje me seanca psikosociale, ndë këtyre fëmijëve që janë strehim. Bashkëpunimi ka ekzistuar dhe ekziston fatmirësisht, mirë po dhash zoti që këta fëmijë mos ketë braktisur, po është një fenomen që edhe në botë nuk mund të eliminohet. Ajo është diçka dukuri që është... Megjithatë edhe nëse ndodh të kemi familje adoptuese që kanë dëshirën për t'i adoptuar. Po. Si bisa është punë ndjeshme? Është sfiduese. Besom, është sfiduese të punosh me fëmijë që janë në strehim familjar, sepse është një etapë që duhet fillimisht me përgadit për me him familje strehuese, mirë po dhe kur të vije momenti për adaptem, është prapë sfida tjetër. Mirë po fatmirësisht thash, jemi një ekipe e madhe, e FAP-it, kryesisht psikologe dhe, du më thëmë, për çdo imcin, apo çdo sfidë që hasim gjatë rrugëtimit, dhe isa miremi me atë fëmi, du më thëmë, konsultohemi me punëtor social, me menaxher të rastit, marim etapat, hapat e vazhdushëm, se si du të përgaditit ajë fëmi, mirë po hinë edhe faktor tjerë. Më thonë, në varë të gjinia, fëmijë, mosha, në varë të traumat cilat ka kalu, kur në cilën moshu vendosën strehem, do më thonë, janë variojnë, varët e pitipit personalitetit fëmijës, kemi fëmijë që janë më të hapën, do më thonë, ekstravert, ka fëmijë që janë më të mbyllër, introvert, është pak më sfiduese me punu, biles ka dhe problemi që nuk e pranon figurën e psikologët, po fatmirësisht, po potencoj shumë herë që kemi, do më thonë, psikologë edhe mundomi mi a gjithë figurën e dashur, që ajme ndi i mirë, sepse gjithmonë punojmë në atë pjesën emocionale, si të familja strehuese, si të fëmija është primara jo punë. Sigurisht, dhe të familja adoptuese, sepse më pastaj edhe ata do të keni përgatitje psikologjike që i duhet para se të marrin, do thotë fëmijë. Do ndalemi tek kjo pjesa më pastaj. Zotri Mujko, cilat janë këto kriteret, ndoshta po e them kriteret kryesore që duhet i ketë parasysh një familje para se të marrë, do thotë vendimin për të adoptuar një fëmijë të braktisur. Po familja deri sot e merr hapin ose të vendosë si çift që të adoptojë një fëmijë i merr një kohë gjatë. Ata duhet të përgatitin vetë vetën. Fillimisht varet koha kur janë martu, sa kanë kozgjatje në martes, sa kanë bërë përpjekje, për të pasur një fëmijë të vetë, pastaj vendosin më ardhë edhe në qendër për punë sociale për të interesuar për adoptimin e një fëmijët. Dhe familjet shumë herë tek ne vinë me një vonesë të madhe, një vonesë të theksuar, sepse vinë ndoshta në moshë të shtyrë, në moshën 45 ose 50 vjeçare, kur i kanë sjerë të gjitha mundësitë, qoftë në forma ndryshme alternative apo shkencore, dhe të nëjmë për neve është një procedurë e vonshme, sepse atëherë ka pengesa ligjore kur arrijet edhe moshë. Cila është mosha e caktuar? Para se me ardhë, ndoshta mi përmend kriteret, sepse ligjërisht,
distanța ndërmjet fëmijët dhe prindit, më të rinë nuk duhet të jetë më vogël se 50 vjet, që është një moshë për mua jo e përshtatshme, për shkak se mendoj që duhet të jetë edhe shumë e vogël dhe me kodin civil është paramenduar që të jetë mosha 46 vjeçare, që mendoj që prapë është e madhe sepse ne në çështje krijojmë raport dhe relacione mes një fëmijët një vjeçar dhe një prindit 50 vjeçar, 51 vjeçar, po thuj se po krijojmë raporte gjysh nëb, gjysh mbes, dhe jo, interesi çdo herë për neve është më të jone punës së që të gjejmë familje për fëmijën dhe jo fëmijë për familjen. Prandaj na çdo herë inkurajojmë për shkak se edhe shkenca shëndetësore, shkenca e mjekësisë ka arritë deri në atë nivel se secili çift ka mundësinë që ta di se a do të ketë fëmijë apo jo, që ta aplikon shumë më herë, qysh në moshën 30-35 vjeçare, për shkak se edhe është procedura e pritjes shumë e gjatë edhe dikur edhe është e papërshtatshme për shkak të moshës. Tash, ligjërisht, njëri prej çifteve duhet të jetë 25 vjeçar, tjetri 21 vjeçar, të drejta kur fillon. Që kanë mundësi. Po kemi pas asnjëherë rast që dikush të aplikon para moshës 30 vjeçare. Pra, edhe 30-35 vjeçare shumë rrallë, kryesisht janë ata të cilët vinë çifte të cilat i kanë 20-25 vjet. Dhe kriteret të cilat ata duhet të i përmbushin janë të listuara në aspektin ligjor, në janë disa detaje që shumë herë duhet t'i ulim edhe t'i shpjegojmë familjeve. Cilat janë këto detaje? Cilat familje duhet të ketë të mos ketë fillimisht të kaluar kriminale, duhet ta ketë statusin ekonomik të zgjidhur, statusin banesor të zgjidhur, statusin psikosocial të zgjidhur, të shëndosh, do të thotë në gjendje psikosociale dhe shëndetësore të jetë në gjendje stabile, për çka vërtetohet prej dokumentave të profesionistëve të licencuar, pastaj afërsia shkollës edhe stabiliteti i tyre, dëshira e tyre për të pasur një fëmijë. Dhe procedura është shumë e rëndësishme që të shpjegohet sepse ne kemi po e logaritëm që e kemë një fëmijë të braktisur, dhe e fëmijë braktisur që ndronë në mbishqyrën tonë, pa marë prasuj sa është i vendosën në strahim familjar, apo në sos fshatrat e fëmijëve, sepse e kemë dy forma ku i vendosën fëmijët, mirë po, si cila familje dohet fillë me që të aplikojnë në gjykatë për kasë, se vasë që është prej komunës të cilës i takon, gjykata me njëherë për qjellë, një kërkesë të ne për vlerësimin e familjes dhe ne brenda fati 3 mujor e bëjmë vlerësimin e familjes. Tash, gjatë vlerësimit duhet të jemi shumë rigoros, edhe duhet të përmbushëm të gjitha standardet me përpikri. E di që në të kaluën kemi kalu dhe familje ndoshta për shkak të emocioneve dhe dhimbshmërisë të cilat nuk kanë qenë shumë të përgatitura dhe kanë bërë një numër shumë i madh i familjeve në pritje, mirë për kohët e fundit edhe këto kritere jemi duke i shikuar shumë në mënyrë më rigoroze për shkak se kemi bëjmë edhe me ofertën dhe kërkesën. Dhe tash oferta është shumë e vogël, dhe kërkesa është shumë e madhe dhe jemi të interesuar që të gjejmë familje të cilat janë shtoma të përshtatshme. Jam bashkëpunuese në këtë pikë, zotri Mujko, për të paraqitur çdo gjë që ju e kërkoni? Po, patjetër, ata janë jo të përpi, ata janë të domosdoshëm, sepse është duhet, nuk është mundet, sepse ne kërkojmë nga ata se cilin vet, pa marrë parasysh edhe nëse presim 5 ose 6 vite, të kompletojnë të gjitha dokumentet, të ripërtrinë, të bëhet rivlerësim, sepse gjendja e një familjes mund të ndryshojë prej muajit në muaj. Dhe nuk është esenciale vetëm familje të cilat kanë mjete materiale të shumta, shumë herë vinë thojmë kanë miliona unë i kam gjitha s'ka lidhje, neve na vinë shumë aspekte tjera. Për shka për thonë këta? Për vetë faktin, sepse ne kemi përballë me adoptimit të cilat që në realizuar dhe në të kalumen, dhe familjet të cilat e kanë marrë një fëmijë në moshën 50 vjeçare, 51 vjeçare, 52 vjeçare, një fëmijë 1-2 vjeçare, tash me arritjen e moshës 65 vjeçare, fëmija ende është i mitur. Dhe nuk ka drejtën për të punuar, për ta mbajtur. Kemi raste kur edhe ka vdekur njëri prej prindërve, dhe fëmiu ka mbetur prapa për kujdesen e plot prindërore. Dhe këtu janë të gjitha barrierat të cilat neve na kanë shtyrë që të mendojmë që të ulet kufini i moshës tek familjet të cilat dëshirojnë të adoptojnë fëmijë. Dhe me këtë e sigurojmë interesin më të mirë fëmijëve. I kompletojnë gjitha dokumentet, ne kryjmë të gjithë procedurën si qendër për punë sociale. E caktojmë menaxherin në rast, e caktojmë kujdestar ligjor prej momentit parë, bashkëpunojmë me organizatat partnere si OFAP, si SOS, si të gjithë vendosur fëmijën. Këto organizata të gjitha kryjnë shërbime për neve dhe për fëmijët të cilët ne i kemi në dispozicion dhe e gjithë procedura zhvillohet tek ne deri tek momenti kur gjendet familja e përshtatshme për fëmijën e përshtatshëm. E kur vin tek kjo pjesë, atëherë do ta
kemë parasysh që fëmijët mund të braktisen në Prishtinë, në Gjakovë, Gjilan, kudo, dhe të adoptohen po ashtu në komunat e tjera. Jo domosdoshmërisht që fëmija duhet me qeni Prishtinë që të adoptohen në Prishtinë ose në Gjilan, sepse e kemë një regjistër unik në kuadër të ministrisë ku vendosen familjet në një rënon sipas rradhës së pritjes dhe fëmijët në anën tjetër dhe familjet vendosen varësisht prej kërkesës. A kanë kërkuar mosh, gjalë apo vajzë apo gjalë ose vajzë. Ka mundësi që të kërkon gjalë, vajzë edhe të zgjedh. Kjo është vetëm një mundësi që ja për familjeve që ta bëjnë një përzgjedhje të gjinisë. Dhe cila familje cila është në radhë dhe fëmiu i cili është me status të zgjidhur, atëherë propozohet familja kompletohet lënda prej dy qendrave për punë sociale apo vetëm prej një qendre, qoftë është edhe fëmijë dhe familja prej një të qendër dhe më pas e gjithë lënda kalon nëpër një panel në kuadër të ministrisë, e cila jep aprovimin se është gjithçka në rregull apo jo, sepse nuk është vendimmarrës, mirëpo vetëm e kontrollon procedurën nëse ka nevojë për plotësim ndryshim, do të plotësohet të ndryshohet diçka në lëndë e cila mungon dhe shkon në gjykatë dhe pastaj gjykata e vendos adoptimin, fazën para adoptuesit në fakt. Vendoset faza para adoptuese, cila zgjat 3 muaj me mundësi të vazhdimit edhe 3 tjera dhe gjatë kësaj periudhe ne përcjellim çdo hap se si po përshtatet familja me fëmijën. Dhe për fatkeq mund të them që kemi pas 2 herë rast kur familja nuk është përshtatur me fëmijën dhe është detyruar që të ndërpritet edhe ajo procedurë. Familja nuk është përshtatur me fëmijën apo fëmiu nuk është përshtatur me familjen? Po, të vetëm kjo përshtatet sepse nëse nuk përshtatet njëri nuk përshtatet asnjëri. Jo, a dim se dua dal këtu sepse dua ta pyes edhe sepin për këtë përgatitje psikologjike që duhet ta ketë edhe familja që do të adaptojë një fëmijë të braktisur. Për këtë arsye bëra këtë pyetje, ku ishte problemi tek familja apo tek fëmija? Do të përgjigjem unë prap, kërkoj faljet për sepin, mirë po organizata, qoftë OFAP, qoftë socialata, nuk e din kush është familja adoptuese. Nuk punojnë me familjen adoptuese. Edhe nuk ju intereson në fakt kush janë. Këta kryjnë të gjithë procedurën e mirëmbajtjes, kujdesit për fëmijën. Ne jemi ata të cilët punojnë me familjen adoptuese. Jo, unë disa da pyes në përgjithësi se sa duhet jetë përgatitur. Nuk duhet ta dinë. Ne punojmë në përgatitjen e familjes, në formë në vazhdimësi punojmë me familje, i angazhojmë edhe pjesën psikologjike dhe pjesë tjetër të cilën na nevojiten. Mirë, po ne kemi edhe psikolog në qendër për punë sociale. Ne punojmë me familjen dhe ne e marrim në diskrecion të plot që për asnjë moment as organizata, as persona tjerë jo kompetent të mos e dinë se cila është familja e cila e merr një fëmijë. Tjetër konfidenciale, sigurisht. Për shkak se ne kemi edhe problemin shumë më të madh që punojmë ngushtë edhe me organizatën në OFAP me familje strehuese që as familja strehuese mos ta merr vesh se ku është vendosur fëmiu të cilën ata i kujdes me vit ose me muaj. Sepse është vështirë dhe për ta. Krijohet një lidhje emocionale shumë e ngushtë mes familjes dhe fëmijëve dhe shumë herë familja strehuese vijnë tek ne e thonë, po kam dëshirë ta shoh vetëm edhe një herë se sa është zhvilluar mbas 3-4 viteve, 5 viteve. Kështu që ne kujdesme që mos ketë asnjë lidhje sepse duhet të arrijmë në parimin e fshehtësisë deri më. Po e kishim në emisionin e kaluar një familje strehuese e cila po ashtu ishte lidhur shumë dhe kërkonte që të paktën vetëm për ditëlindjen e saj me qenë bashkë. Sigurisht është lidhja emocionale. Si bëj këtë pyetje në përgjithshme që dua ta bëj jo si OFAP, por nga ana do të thotë profesionale jote as si psikologe, sa duhet të jenë përgatitur edhe prindrit momentin kur marrin një vendim për të adoptuar fëmijë praktikisht dhe për t'i dhuruar dashurinë prindërore që atyre jo mungon. Po, do të thon është periudhë kogja sfiduese, mirë po atseko dhe zoti Mujko Majera, sepse duhet me kalun në disa kritere për më bo familja adaptuese. Fillimisht pika por duhet ai me qenë, do të thon i përgatitur që po e merr një antar të rinë familje dhe ai ka me qenë, do të thon vazhdimsinë e jetës së tyre, ka me qenë pjesë e familjes. Është sfiduese, mirë po atseko zoti Mujko se ka raste kur edhe fëmijët nuk përshtaten edhe duhet domethënë motorek ai fëmijë prej familjes adaptuese. Mirë po, domethënë nuk ka punë perfekte, mirë po ja dalim të mundu me nxjerr më të mirën, sepse tu nis prej fakti që punojmë në asë organizatë me fëmijë fillimisht që vinë strehim familjar. Familjet strehuese të njëjtat kritere duhet mi kalu si familjet adaptuese për mu bo familje potenciale strehuese. Domethënë për zgjedhjet prej qendrës për punë sociale të komunës përkatëse, mirë po trajnimi bëhet nga organizata jonë OFAP, që kalon disa asocionet trajnimit, ku domethënë specifikohen çdo etapa se si të përgatitet familja strehuese për me marrë një fëmijë më për kujdes, për më ofru dashni, rritje dhe zhvillim mirëqenie, mirë po mbi të gjitha edhe mundi pjesa asaj familje ku dhe i ka mungu dashnia në të kaluman. Është domethënë sfiduese, mirë po ja dalim. Mirë po pak shpesh kemi, do më thëmë, kemi hasë në disa probleme kur të njës për faktit se në pavedije disa familje adaptu se mundon me shua tegun e vetë të bëhem me fëmi.
Bëhem prindër. Po, të bëhem prindër, to, domethënë nuk u nis pe faktit që ai fëmijë duhet më bëj, domethënë ata të bëhen prindër dhe fëmia të bëhet më e prindër. Mirë po janë domethënë etapa që te i kalohen dhe ja dalin disi, domethënë me mrim me qenëse, edhe ne prindrit biologjik nga ndonjëherë nuk jemi perfekt në prindërimin e përditshëm. Mirë, po vullneti i mirë dhe përkushtimi, arrim me pas rezultate pozitive. Te kalohen më pas taj këto. Zotri Mujko, përmendet disa dy raste që the fatkesish ka ndodhë. Mund t'jen këto arsye e moshës që përmendet pak më herë që keni kërkuar që të ndryshohet në legislacion dhe mështë ketë dhe thët ka shumë diferencë të moshës të familjeve që adoptojnë dhe fëmijeve cilët i marrin moshën 1, 2 apo 3 vjeqare. Apo kanë qenë arsye të tjera? Ka qenë arsye moshës sepse edhe ai fëmijë i cili nuk është përshtat me familjen. Edhe e familjet që nuk është përshtat me atë fëmijë, me një herë ju ka ardhur radha, edhe kanë shku fëmijën e familjen tjetër, dhe familja ka marrë një fëmijë tjetër dhe ka qenë jashtëzakonisht mirë. Ka qenë diçka, kanë qenë raste ndoshta edhe vështirë të shpjegueshme se pse ka ndodhur. Edhe ajo pse mirë po mund të ndodhë. Domethënë kemi edhe si mundësi. Zotë, familja ka pas mundësinë që ta adoptoj prapë një fëmijë tjetër. Ne gjithsesi ne xhari apo mundsinë sepse në çoftë është periudha kur nuk përshtaten, ne edhe me thon ndihmë shumë krenar që kemi arritur ta zbulojmë që nuk po përshtatet sepse sa trombojmë në formë të dhëshëm një fëmijë aty ku nuk përshtatet dhe menjëherë lirohet mundësia që familja të merë një fëmijë tjetër sipas radhës kur ti vjen radha sepse do xhari do jetë e para në radhë ajo familje. Në secilën rast, secilës familje japën dy mundësi. Japët mundësi janë i propozohet një fëmijë që nuk po përshtatet, mund ta refuzoj. Nuk i ka asnjë sankcion. Dhe japet edhe mundësia e dytë, mirë, por nuk japet mundësia e tretë. Prandaj ne çdo herë shfrytëzojmë këtë mundësi. Kurse fëmia nuk dën, sepse fëmia ne po folim për fëmijë të moshës ndoshta 10 muaj, 12, 16 muaj, 20 muaj ku vetëm natyralisht nuk përshtaten mes vete. Ata fëmijë kthehen pastaj tek ato familje strehuese që kanë qenë deri në një moment tjetër apo kthehet? Ajo është një problem shumë i vogël për neve sepse ne çdo herë bëjmë zgjidhje, kemi mundësinë që strehojmë. Ato nuk e shumë problem, ne shumë se problem mos përshtatja. Edhe mos përshtatshmëria mes dy familjeve, por kjo është një çështje ndoshta përjashtimor, për shkak se ka ndodhur shumë rrallë dy herë nife deri tash. Në të gjitha rastet tjera është shumë interesant qysh fëmijët, jo vetëm se përshtaten me familje, por me një periudhë jashtëzakonisht të shpejtë i marrin të gjitha vetitë dhe tiparet e tyre. Mirë, po ne tash do ta hekum nga termi familjet adoptuese. Familjet potenciale adoptuese janë gjatë periudhës së pritjes. Në momentin që familja merr fëmijën, kalon në familje biologjike, me të gjitha të drejta të barabarta. Dhe ne si institucion, të vetëmi që jem të mandatum, që ta përqelëm se qëllën rast, ne ligjërisht i kemi vetëm dy vizita më brenda vitit parë pas periudhës së vendosjes së fëmijët në familjen adoptuese. Dhe ato dy vizita duhet i bëjmë për një periudhë të caktuar në çdo 6 muaj, dhe më nuk kemi asnjë vizitë. Nuk e përcjellëm. Shumë herë kemi ndoshta edhe kritika dhe sugjerime për tjerëve, po pse se përcjellni fëmijën në periudha të ndryshme? Jo, sepse fëmiu me momentet që vendoset në familje adoptuese i fiton të gjitha të drejta sikur një fëmijë biologjik. Familja e cila ka adoptuar një fëmijë i ka të gjitha obligimet përgjegjësisht ndaj atij fëmijës. Dhe ai fëmijë merr të gjitha kompetencat trashëgimore, gjithçka e cila i takon një fëmijë biologjik është edhe për fëmijën i cili është adoptuar në atë familje dhe ne nuk mund të ndërhyjmë sepse ne do të harrojmë atë parimin e fshehtësisë që mos të zbulohet, sidomos fëmia mos ta zbulojë në fazën e hershme kur mund të dëmtohet që është një fëmijë i adoptuar në një familje. Edhe pse me marë, me po historikisht, në praktikën tonë, ne jemi një populatë të cilët jashtëzakonisht flasëm, edhe përgojojmë, kisha me thonë ashtu, dhe shumë rrallë dhe shumë vështirë është të mbahet sekreti që një fëmijë është i adoptuar në një familje. Dhe shumë herë ne kur bisedojmë me fëmijët pas arritjes së moshës madhore, pra kur vetë që janë të rritur, ata neve na tregojnë që veçë kanë ditë, veçë kanë marrë vesh moshës 7 vjeçare, 10 vjeçare në një bisedë të ndryshme, në një heng të ndryshëm ose në një pamje ku dikush ka folur dhe ka thonë, "U, që ky fëmijë, ky është ai fëmijë që kanë marrë ose ky fëmijë ose fjalë të ndryshme si populli që flet." Mirë, po tash ne me çapo përballmë si institucion, sepse gjithçka po ndryshon dhe po zhvillohet në vazhdimsi. Derisa ka qenë shumë aktuale adoptimi, deri tash, sepse ne kemi dikon prej vitit 1963, deri sot i kemi kryer vetëm në Komunën e Prishtinës 723 adoptime, kurse vetëm pas vitit 99,
Pra pas luftës, kjo periudha tjetër, i kemë dikun 268 adoptime që nkry vetëm në komunë të Prishtinës. Ka qenë një periudhë kur kemi pas shumë raste ku kemi i marrë me adoptim. Tash mungesa e fëmijëve kemi shumë a pak raste, që ndodhë që mbrana viti 2-3 raste, vetëm ne si komunë, për para kemi pas edhe 10-15 raste të adoptimit mbrana një vitet. Tash kemi arë në fazën kur fëmijët të cilët janë adoptu, pas luftës sidomos, po edhe para, vinë për të kërkuar për të gjetur prindër e tyre biologjik. Dhe kjo është tash një situatë e cila neve na vendos një pozicion tjetër. Po, zotri Mujko, e kisha më vonë këtë pyetje, por më qenë se e hapët si temë. Janë prindrit biologjik që i kërkojnë fëmijët e tyre të braktisur dikur, apo janë fëmijët e braktisur ata që më shumë i kërkojnë prindrit e tyre biologjik? Ligjërisht prindi biologjik, prej momentit kur e jep deklaratën se nuk do të kujdeset për as fëmijë, edhe lirohet fëmiu prej prindit biologjik, ai prind kur nuk ka të drejtë që të vetë interesohet të di se ku është fëmija. Do të thotë nuk e ka të drejtë ndërgjërisht. Në asnjë periudhë kohore, kurse fëmiu po, fëmiu me arritjen e moshës madhore, prej momentit të arritjes së moshës 18 vjeçare, ka të drejtë që të vetë interesohet se ku është prindi biologjik. Dhe ne jemi vetëm institucion në nivel vendit, të cili kemi gjitha dhënat, edhe për fëmijën, edhe për prindin. Përjashtu rastet kur nuk dihet prindi biologjik. Dhe keni të drejtën që t'i japni të gjitha informatat të fëmijës? Jo të drejtën, ne kemi obligim, sepse është obligim. Po është obligative. Është obligative që ne t'i dajmë të gjitha informatat të cilat i kemi në dosje me fëmijën. Mirë po jo drejt për drejt, në momentin që vjen një fëmijë dhe kërkon, ne kemi një periudhë pas të cilës e marrim një kërkesë, e analizojmë, i shohim dhënat, sa kemi dhëna, pastaj i nejm ata që kontaktojmë me familjen biologjike, e përgatitëm edhe familjen, atë prindin biologjik, kryesisht janë nanat ato, sepse baba shumë rrallë është i gjindet, edhe kontaktojmë, edhe shumë herë kemi nana me plagë në zemrë, kisha me thonë, sepse e ka braktisë një fëmijë në moshën një ditë, dy ditë, tri, nuk e dina është taj fëmijë gjalla, është i vdekun, a ku është, edhe si cëla nanë e dim që e ka braktisë një fëmijë, për një arsye shumë të madhe. Ka një plagë shumë të madhe, ka një arsye shumë të madhe, edhe ka një vujtje shpirtërore gjatë tonë jetës. Edhe kërkesa që janë shumë të mëdha edhe pe prindve, që të kërkojnë të dinë ku është fëmija sepse thonë nuk po më me vdek, pa ditë se çka u bë më mirë, po ne nuk kemi të drejtë. Ligjërisht që të rregojmë se ku është mirë, kurse fëmijëve po. Dhe pastaj vjen deri te momenti ku bashkohen, në momentin që ne e gjejmë prindin biologjik, atëherë është vjen ai moment. Ai është momenti më emocional gjatë punës tonë të cilës. Në shumicën e rasteve, zotri Mujko, janë pozitive këto përgjigje të prindërve biologjik që fëmijët e tyre ndoshta edhe pas 20 viteve i kërkojnë, duke parë parasysh që ndoshta kanë krijuar familje, fëmijë të tjerë. Janë zakonisht pozitive përgjigjet? Po, prindërit çdo herë në secilën mundësi, edhe në qofë se është martu dikun, i ka 2-3 fëmijë tjerë, edhe ka një jetë komplet ndryshe të lumtur, edhe ndoshta që ka të regu as burrit, ty që ka pas një fëmijë një herë, e gjenë mundësin, e gjenë formën që ta takoj edhe të kontaktoj. Mirë po këtu bëhet një punë, kisha me thonë një punë madhore, ka socialet prej punëtorve social, në qëndër për punë socialet duke pregatit edhe fëmijën, për arsye të rrethana, çka që pse ka braktis, po edhe familjen. Dhe atëherë vjen momenti kur ata bashkohen në qendër për punë sociale dhe ato bashkime ndodhen kryesisht mas moshës 18 vjeçare, kryesisht 23, 4 deri në 35 vjet kemi pas raste ku i taku për herë të parë prindi me fëmijën e vet biologjik dhe kemi pas raste kur edhe i bashku. Sepse prind adoptues kanë vdekur ose për një arsye tjetër edhe është kthyer në bashku, po pranoi bashku me prindin biologjik, të tjerën bëjnë lidhje të vazhdueshme. Kemi raste kur për shkak të arsyeve dhe gjendjes ekonomike, fëmiu i cili ka qenë adoptuar ka krijuar kushte pasurisë gjitha, kurse prindi biologjik kushtet e rënda, i ka bler veturë, i ka bler banesë, gjithçka ka dhënë në komunitet, edhe ka kuptuar, mas punës tonë ka kuptuar arsyen se pse është braktis dhe tash kujdeset barabasht sikur për familjen e cila e ka adoptuar, sikur për prindin biologjik. Mirë po, asnjëherë nuk kemi pas rast që e ka lënë familjen, u largu pi familjes adoptuese dhe ka kthy prindin biologjik për shkak se nuk është kujdes, sepse ka pas kujdes jashtëzakonisht të mirë. Ne sinqerisht na vjen keq për ato raste, kemi pas edhe raste mediale kur vinë në institucionin tonë dhe nuk kemi dhëna. Ato janë raste shumë të dishme sepse prindi e ka braktisë fëmijën kur nuk është identifikuar prej volën për vitet e kaluara, ose s'ka dhënë dhëna saktë dhe s'kem dhëna dhe ne nuk mund ta imagjinojmë një prind, se themi kjo është prindi. Por derisa për raste të cilat ne kemi pas informatat, ne atëherë gjejmë mundësinë që ata të bashkohen.
Sibi, për nga ana psikologjike gjithmonë, sa është e vështirë kjo faza e adoptimit të fëmijëve, do thotë prej familjes strehuese tek familja adoptuese, duke pas parasysh që ka raste që vonohen ndoshta të zgjidhet statusi i tyre, duke pas parasysh që e tha edhe zotri Mujku ka raste kur nuk dihen prindrit derisa të heket e drejta, do thotë e prindërve biologjik, pastaj procedurat e tjera që duhet të ndiqen. Është një far lloj ndoshta fëmijët që ndrojnë edhe deri në 3 vite në një familje strehuese, më pastaj është kjo ndryshimi i personave, fytyrave, shkoj tek një familje tjetër, duhet përgatitet realisht. Sa duhet, ose si duhet punohet me këta fëmijë, ose çfarë forma punoni jo me këta fëmijë në familje strehuese, derisa ti përgatitni ata që edhe mendoni që janë të gatshëm për shku tek familja adoptuese më pastaj. Ne tham që bashkëpunimi është i ngushtë me qendrën për punë sociale dhe çdo informacion vjen, do më thonë, prej qendrës për punë sociale nëse fëmija veç pritet të kaloj në adaptim. Ne vazhdojmë etapat e planit individual dhe varsisht prej moshës fillojmë me përdor teknikat edhe metodat cilat përputhen me moshën që ka ai fëmi, që kur kaloj e prej familjes strehuese në familje adaptuese, do më thonë, të jetë mënyra ma mire letë që ai fëmi të jetë dediku me thonë 70% me qeni përgatitën për me pranu shumë ma mirë familje në adaptuese si familje të ardhshme të ti. Kemi pas raste ndryshme me moshat ndryshme, zakonisht me fëmijët e vegjël punojmë me teknikat e vizatimit, me teknikat e tregimeve, prallave të ndryshme, duke shtu figura, kukulla, dhe më thënë, kjo familje për kujdes, largon figurat, i shton tjerat, po vjen kjo familje tjetër që ka më për kujdes për ty, dhe më thënë, përshtatën teknikat e metodat me moshën që ka i fëmi që ka me kalu në adaptim. Mirë po, muj me thonë, lirisht, familje strehuese që i kemi, dhe më thënë, teritorin e Kosovës janë për çdo lavdat, janë familje me përvojë edhe thuaj se na hekin gjyshin e barës. Realisht ata edhe çdo ditë i përgatisin. 24/7. Sepse ata janë të përgatitur nga ju, realisht po, për të... Sepse trajnimet i kalojnë në për etapat sesionet që i kalojnë të organizata OFAP, ata veç përgatitën se si mjë qasë të misë në atë periudhen. E është sfiduese, sepse lidhen me to. Shpesh kemi pasë rastën, dhe më thënë që në kalumën edhe tërhesi si familje strehuese, ka thonë, po du me adaptu, ligjeresht nuk lejohet. Edhe nuk kam ujë, do më thënë, me përjetu në ndamjen edhe u tërheqë fi familje strehuese. Mirë po fatmirësisht janë, do më thënë, gatshme me dhonë maksimumin, do më thënë, për kujdesin të fëmijëve 27, do më thënë 24/7, edhe nuk hezitojnë kur me dhonë dashni. Fatmirësisht këto familje kanë edhe fëmijët e tyre biologjik, formohen me mësohen me figurat, me figurën e nanës, babës, vllait, motrës. Mirë po, i sugjerojmë vazhdimësi që mos me imsu me i thirë nanë. Po, ishte edhe po, në emisionin e kaluar, se, Zonja Feride ku tha që tentoj gjithmonë që mos më thrasin nanë. Po, të paktën me thirë tezja po, në emër që ka familja strehuese, sepse fëmijët janë, do më thënë, periudha kur përthithen informacione dhe vetë vetiu ata nëse fillon ti me thirë nanë, që shka me e thirë nanën adaptuese, krijohet konfuzion të fëmija, atër edhe nëse e thirë tezë dhe flet vaqëm si kur të vijë nana, dhe më thënë nana jote me të marë, ka mu qenë kështu, ka me qenë ashtu, dhe më thënë gjithë mund të i folë mënyrën matë mirë të mëshme me moshën që përputhet me të. Mirë po, thashë, që ne i bëjmë vizitat e regula dhe nuk është problematike kjo punë, kur krijohet lidhja dhe ngushtë e fëmis me psikologën që punon me to, dhe më thënë e ka lidhjen e ngushtë edhe i pranë informatat. Masakt i formon, i pranon, dhe më thënë, përgatitja bëhet më mirë, familja strehuese për çdo gjëna informon çka ka të bëjë me fëmijën, qoftë në aspektin emocional, po dhe shëndetësor, mirë po krahë djathtë kemi qendrë për punë sociale dhe bashkarisë ekipi ja dalim. Edhe do më thënë familjet strehuese thash edhe ma herët, shkaku që janë trajnume edhe që kanë kaluna për periudhat ndryshme, do më thënë kanë pas të mitë ndryshëm, edhe kanë kryuat përvojnë e vetë edhe din mi u qasë. Sibi, do ndalimin pastaj edhe tek kjo, sepse përmend edhe moshën e fëmijëve, do thotë, sepse në emisionin e kaluar kishim një fëmijë 11 vjeqar të familjes strehuese të zonjës Feride, kjo për shkak të dhunës në familje, po për dua, zotri Mujku, më ndalë pak të kjo fenomeni social, po e quaj kështë ndoshta një fenomen i ri. Është në rënje, do thotë, kjo praktisa e fëmijëve që është në lindje, por ndoshta mund të themi që është në ngritje një fenomen tjetër, si që është për shembull praktisa e fëmijëve në moshë po quaj kështu më madhore, si për shembull për arsye ndryshme apo ajo siç ishte për shkak të dhunës që është ushtruar dhunës familjare dhe ja kanë marrë do të qendra punë sociale dhe e kanë strehuar dhe është në fazë për adoptim. Për çfarë arsye janë do të thotë arsyet shumë të forta këto që po praktikojnë fëmijët në moshë më madhore dhe a është më vështirë do të thotë me këta fëmijë duke pasur parasysh që janë më të vetëdijshëm, e din ku jetojnë familja e tyre, e din
ku punojnë ata, mund t'jenë, do të atë ikin nga familje strehuse, të shkojnë të familjet e tyre? Ky është një fenomen i ri, edhe një fenomen negativ shoqëror, kisha me thonë, ku të fundet që po përballemi, ku kemi familje që vinë prind, të dy prind, ose vetë që prindi nan, në moshën 5-veçare, 6-veçare, 11-veçare, të braktisë fëmijën. Ndërë është diçka e paparamendueshme, ka qenë deri më tani për neve, që të kemi një fëmijë, dhe në moment që një fëmijë braktiset, braktisja vepër penale, do të sankcionohet edhe me burg, një deri në 5 vjet. Mirë po, në momentin që braktiset një fëmijë, edhe vendos edhe i mirët e drejta prindërore, sepse gjykata e merr të drejtën prindërore atëherë, ai është i gatshëm për adoptim. Ne kemi adoptu fëmijën në moshën 13 vjeçare, edhe 11 vjeçare. Në Kosovë apo jashtë Kosovës? Mirë po, kjo është edhe në Kosovë kemi pa. Mirë po, kjo është diçka është një punë shumë e rëndë, është shumë e vështirë të menaxhohet, për shkak se është një moshë shtymë dhe fëmijët e dinë saktësisht e dinë sikur është vendi. Ne shohim në secilin rast, kemi raste të shumta të fëmijëve pa kujdes prindor ose të abuzuar ose në forma ndryshme dhe çdo herë kemi prej njerëzve qytetarëve komenteve të ndryshme merr ja drejtën prindore, duhet më marr drejtën prindore. Po, do të thashë në situatë të mirë të drejta prindërore, mirë po ligjërisht, një fëmiu të cilët i mirë të drejta prindërore përhershme, ai fëmiu është pa përkujdese prindërore dhe është i gatshëm për adoptim. Dhe ne çdo herë kujdesemi që edhe në këto raste, mos të marrim të drejtën prindërore të përhershme, po të drejtën prindërore të përkohshme, punojmë me familjen, të krijojnë rrethana që fëmiu të kthehet se interesi më i mirë i fëmiut është të rritet në familjen biologjike. Mirë po, kur kemi rast përdorues konsumues të substancave narkotike, të alkoolit apo të një gjendjes me ndonjë diagnozë të rëndë, ku nuk është interesi i fëmijës, atëherë edhe ne detyrohemi që atë fëmijë ta marrim. Janë kryesisht këto arsye, zotëri Mujko? Po, kryesisht janë këto arsye, pse po ndodh, sepse janë disa raste që shumë të rana, kur ne detyrohemi që të marrim edhe drejtë, të bëjmë propozime që gjykata ta merr drejtën prindore. Mirpo marrja drejtës prindore më një herë hap rrugën për neve që ai fëmijë të vendosen në adoptim. Kanë kërkuar familjarët të gjithë që ti marrin këtë moshë? Është strehimi familjar brenda familjes, të cilën ne e shfrytëzojmë çdo herë si formë alternative. Mirpo ne do të mendojmë se një ai fëmijë do gjen një ditë kur do të bëhet barrë edhe familjes. Së gjërë, sepse ne kemi shumë fëmijë të cilët janë strehë familjar të këto afërmit, për shkak të ndonjë aksidentit ose fëmijë të cilët gjykon vdekje prindërit, qoftë në aksident, qoftë gjatë luftës kemi pas, tash nuk i kemi më luftën, por kemi raste të tjera ku fëmijët mund të jetin dhe axha, halla, daja mund të vendoset kujdestar ligjor prej neve. Caktojmë si kujdestar ligjor, edhe quhet strehim familjar brenda familjes, dhe ata kujdesen deri në moshën madhore. Është një numër relativisht i madh edhe këtyre rasteve. Po ne po folim për ata fëmijë të cilët nuk mund të vendosen as në strehim familjar brenda familjes të këto afërmit, po edhe mbesin. Po për neve më shqetësim që do ta përmendem edhe në këtë emision është fëmijët me aftësi kufizuese të cilët gjatë lindjes mbesin. Është problem që të gjenë familje të cilat do t'i adoptojnë. Po ndalemi këtu, sepse mos harrojmë pastaj të kthehemi prapë te kjo pjesa e adoptimit. Po ndalemi këtu tek fëmijët me aftësi të kufizuara. Ka kërkesa në Kosovë apo më shumë janë do thotë familjet ndërkombëtare ato që kërkojnë për t'i adoptuar, duke pas parasysh që një prej arsyeve ishte edhe gjendja ekonomike që duhet ta kenë do thotë të mirë familjet që duhet të adaptohen dhe duke pas parasysh që fëmijët me aftësi të kufizuara sigurisht kërkojnë një kujdes pak më të madh dhe duhet të qëndrojnë shumë më mirë ekonomikisht familjet. Këtë e kanë ndoshta familjet ndërkombëtare. Kanë kërkesa ata, do të thotë i propozoni që të adoptohen në familje ndërkombëtare, qoftë edhe familje që janë kosovare, shqiptare. Gjendja shëndetësore e fëmijëve shumë herë nuk e mundson që në Kosovë të gjendet një shërim për ata fëmijë. Dhe shumë alet është të gjendë shërimi jashtë vendit. Dhe fëmijët me aftësi të kufizuese çdo herë janë edhe potencialisht fëmijë të gatshëm për adoptim ndërkombëtar. Mirë po familjet që janë brenda vendit, nuk mund të themi për shkak të faktorit ekonomik e lëm nuk e adoptojnë, por më shumë sa bisedojmë me këto familje janë të interesuar që të marrë një fëmijë të shëndosh, sepse është në parim. Po para se marr deri në këtë moment, sepse ne kemi problem që fëmijët na mbesin në familje strehuese deri në moshën 18 vjeçare, pikërisht për shkak se nuk mund të i bëjmë një zgjidhje as brenda vendit e as jashtë vendit tyne. Po për mos marr deri te kjo situatë ne duhet të punojmë në shigja fatgjate, edhe të shfrytëzojmë edhe misionin që t'ju bëjmë të sensibilizojmë edhe opinionin edhe secilën vajzë të re, secilën grua e cila ka një shtatzani të padëshiruar. Mos të përdorë gjatë shtazanisë
barna të ndryshme, medikamente të ndryshme, ose më bëjnë dhe një përpjekje që frytin e vetë a dëmtoj. Se përvec është vepër penale, është tentim vrasje dhe vrasje, e linë një fëmi i cili është në gjendje të rëndë shëndetësore dhe pastaj ai fëmi nuk e ka dhe një të ardhme të lumtur. Ne si institucion kemi kriju kushte, kemi organizata partnere, ku se cila gru e cila është të shtazan, e ka një shtazani të padëshiruar dhe nuk e ka përkrojën e familjes, mund të mbaj shtazanin të këne dhe të kujdeset mjeku, të kujdeset ginekologu, të kujdeset të institucioni, të alinë fëmijën dhe pastaj të vendose a dëshiron të mbaj apo jo. Dhe të ka mbështetjen e ka mbështetjen çdo herë dhe jo të merë hapen që të provoj që atë mi në formë të dhunshme ose të abortoj, ose të ndodhë diçka me atë fëmijë, pastaj edhe për neve paraqet shumë probleme edhe për të ardhmen e atij fëmijë paraqet shumë probleme sepse nuk mund t'i bëhet një zgjidhje afatgjate. Aksidentalisht mund të kemi vajza të reja të cilat janë shtatzone. Dhe kjo është ndoshta një prej formave që na duhet ta bëjmë një lloj preventive që të mos kemi fëmijë të cilët lindin me aftësi të kufizueme. Ka familje ndërkombëtare që kanë zgjuar interesin për me i adoptu? Po, ka, vazhdimisht kemi kërkesa, mirë po dhe familje ndërkombëtare ne japëm komplet dosjen dhe dosja dhe diagnoza e cila ju jepet familjeve ata fillimisht që janë të obliguar që ta marrin, ta ulumtojnë brenda institucioneve të tyre shëndetësore sa ka shërim apo jo dhe pastaj ata vendosin po të në koshkëre në vendin tonë e marrin fëmijën aty. Po për mu përmban çdo herë një shqetësim pjesa adoptimi ndërkombëtar, kisha me thënë drejtën sepse asnjëherë nuk jem të sigurt se si do të kujdeset, si do të përcillet familja e tij. Dhe ne nuk e kemi mundësinë që ta monitorojmë edhe pse të gjithë ndoshta në farforme lakmojmë që të kemë ndoshta një fëmijë në një familje e cila ka kushte shumë të mira në Gjermani, Zvicër apo Ameriku ta di, po është një numër shumë i madh adoptimi ndërkombëtare që është realizuar. Kemi edhe raste kur kemi fëmijë prej minoriteteve të ndryshme që asnjëherë nuk pranohen prej familjeve shqiptare, sepse ne jemi të obliguar secilës familje para adoptimit që t'i tregojmë gjenezën e fëmijës. Kush ka qenë nana, kush ka qenë baba, cila ka qenë arsyeja shtatzanisë, gjitha ato që i kemi, ne duhet t'i tregojmë, vetëm nuk i tregojmë se kush është nana biologjike, sepse aty momente të ballafaqimit i ikun. Po, edhe tashmë me këtë pjesën e teknologjisë shumë lart, më mjafto me ditë emrin, mbiemrin dhe me i gjetë këtu lidhje, kështu që të jetë konfidenciale më mirë. Si bi kemi edhe pak minuta, apo duhet më u rikthy prapë te kjo pjesa e adoptimit ku përmendëm me zotrin Mujkon që është një fenomen tjetër social, ndoshta që është në dukje ose është në rritje dhe fenomeni keq po quaj kështu. Braktisja do thotë fëmijëve në moshë më madhore këtu. Sa është më shumë problem adoptimi më pastaj ose përgatitja e tyre për fazën adoptuese të familjes. Zakonisht faza pubertetit, adoleshencës është sfiduese në çfarë do sfera të jetës. Edhe në këtë pikë është kogja sfiduese. Mirë po, domethënë me fëmijët kur i kemi psikologën, domethënë i cili mirët vazhdimësi me to, ai e ka vetëm raportin, domethënë psikolog klient, edhe vazhdon domethënë me punu me fëmijën. Që në të ardhmën pritet që ai ka mu adaptu. Mirë po, rastët që po ndodhen, do më thënë tash, për shkaku i keq trajtimeve, apo abuzimeve, për një arsye apo tjetër, ka hike drejta prindërorëve, prindve biologjik, fëmijët që ciken më herët që po i ndrohen fytyrat. Ka ndonjëherë ndoshta më mirë është më ndrru fytyrat, po që janë fytyra të mirëfellta, që i kanë ofruar dashni, i kanë ofruar kujdes, edhe ajo gjom sohet tek fëmia, inkorporohet thithët, edhe ai mësohet me dhon tarmën edhe dashni. Me dhonë dashni kujdes ndaj personave tjerë. Sepse nëse kalon, thash edhe më herët, nëse më varët edhe qëfar traume ka kalon, qëfar qështë mi u qasëmi, qështë duhet me punu ma të mi, mosha është delikate, mosha adolescencës është delikate, mirë po, du më thënë, nuk ka, du më thënë, raste, e të fejko dhe të mundës, ku kemë kovit fundit po hasim, mirë po thëmi që po qëndrojmë, fëtërhim familjar, po shumë që janë fëtër knaqën me kujdesin që po i ofrohet familjes ruse, ngrohtësinë, dashninë që po i ofron, edhe gjithmonë jetojnë me atë shpresën që kanë me vëzhgjedhë, domethënë një familje imagjinare të mirë, gjë që domethënë edhe shumica fatmirësisht domethënë po përshtaten dhe po vazhdojnë jetën e tyre. Unë e thash edhe më herët, domethënë ai e din ndoshta kush është familja biologjike, e din shumkon rrethonat se ka përfunduar familjes ruse, tani familje adaptuese, pajtohet me atë realitet. Pajtohet. Një farë mënyre do me dalë prej asaj rrethit të problematikës me dalë dikun ku me shpëtu, me lypë, me fëmijë i ofronë dashni, me dashni i mund gjitha. Sigurisht keni sukses i punës zinxhirore, po quaj kështu, t'juje si organizatë, më pasaj qendrave për punë sociale. Me gjitha e të përmendëm gjatë bisedës, zotri Mujku tha që ndonjëherë shoqëria jonë
nuk pret për t'i treguar prindrit adoptuar që këta fëmijë do thotë ose ti je i adoptuar. Flet, ndoshta në moshën 7-vjeçare, 8-vjeçare, që realisht ai fëmijë nuk është i përgatitur ndoshta edhe aq mirë për ta kuptuar se është në një familje adoptuese, sepse ndoshta është adoptuar në moshën 1 apo 2 vjeçare dhe është një shok po e quaj kështu ndoshta për të dhe shoqëria jon nuk është nëse i ruajmë këto raste që mos flasim ose që thjesht ta respektojmë vendimin e prindërve adoptuese kur ata dëshirojnë t'i tregojnë fëmijët që është i adoptuar. Realisht cila është mosha e duhur kur këta prindër duhet të marrin guximin për ta përgatitur dhe për t'i treguar që është i adoptuar. Këto rastet kur fëmijët do të thotë nuk kanë dëgjuar fare për apo shoqëria sipas ekspertëve mendohet këtë fund, domethënë sipas ekspertëve është mosha ideale 7-10 vjet. Kësaj periudhe po konsiderojnë moshën më ideale për mi tregu fëmijës që është fëmijë i adaptuar. Tu nis prej fakteve se realisht fillon, është i gatshëm 7-10 varet, edhe kjo varet prej koeficientit inteligjencës, tipit personalitetit të fëmijës, domethënë sa ka punu familja adaptuese me atë fëmijë gjatë zhvillimit. Mirë po, sa ma herët është aq ma mirë, se sa ma mirë është me ndëgju prej familës adaptuese që jemi na fëmi, që po, familje që po të ofrojmë dashni, po të ofrojmë kushtet për mirëqenje dhe je pjesë e familjes tonë. Dhe më thonë, e vetëmja që mungonë vetë që s'kemi linë, nuk kemi prind biologik, na krejt dashni po të ofrojmë ty. Është shumë ma mirë me ndëgju prej prindve adaptuese sa me ndëgju prej rrethit. Ka raste kur ka marrë fëmijën adaptim u detyru me ndërru lagjën ose edhe qytetin, shka ku i thashë themeve. Do të thotë mosha 18 vjeçare tash konsiderohet që është pak e vështirë, nuk shumë e vështirë, sepse dikur është goditje dy fesh për atë fëmijë. Unë thash edhe më herët, periudha adoleshencës është periudhë fituese në veti, edhe faktorët që janë domethënë negativ janë veç goditje dy fesh e tre fesh për atë fëmijë. Domethënë, sipas ekspertëve po flas gjith, periudha 7-10 vjet konsiderohet periudha më e mirë kur në çat kohë duhet mi tregu fëmijës. Të thjesht ndoshta me qenë se tham që ndoshta shoqia ndonjëherë nuk i ruan. Por edhe jo 7-10, 3 vite variojnë varësisht prej zhvillimit psikofizik fëmijës, edhe sa fëmia është inteligjent me i kap gjanat, me i kuptu. Ne jemi krejt minutat e fundit, zotëri Mujko, dua ta përfundoj këtë emision me një mesazh të juaj. Duke përmbledh gjithë punën që e keni, punën e ndjeshme po quaj kështu sepse nuk është e lehtë të punohet me fëmijë të cilët janë braktisur dhe që kanë aq shumë nevojë për një familje, për t'i dhuru dashuri dhe për t'i dhuru kujdesin prindror. Po ne inkurajojmë të gjitha familjet të cilat dëshirojnë që të adoptojnë fëmijë të vinë sa më herët, mos i presin ditët e fundit, sepse edhe mosha shtym do të jetë pengesë, kurse për familjet të cilat adoptojnë fëmijë është shumë e rëndësishme që të përgatiten për kujdesje të mirëfillt, sepse po kemi edhe probleme të mëdha me këto familje duke u munduar që për së tepër me të ofrojnë ngrohtësi, edhe të ndoshta me bjerën e gjërave shumë shtrejta, edhe të bëjnë një lloj diskriminimi pozitiv krahasuar me fëmijë të tjerë, sepse mendojnë shumë herë që ajo dashuria ajo do të forcohet me bjerën e gjërave të shtrejta dhe të mira. Atëherë po krijojnë edhe një lloj dallimi mes shoqërisë dhe po i vrem që edhe këto janë sfida edhe për neve, edhe për veç fëmijët, të cilët edhe marrin vesh në moshë shumë të hershme, edhe janë kanë një dallim në shoqëror, pastaj për neve është problem sepse shumë herë kemi raste kur këta fëmijë mund të jenë edhe prej e rrjeteve të ndryshme sociale, prej e bandave të ndryshme kriminale, e grupeve të cilat merren me trafikim dhe përdorim të substancave narkotike dhe kjo neve na shqetëson. Prandaj ne duhet të punojmë ngushtë me këta fëmijë përkundër gjithë pasurisë, të cilën e ke fëmijët mjafton mi aplocu vetëm nevojat të cilat duhet të plotësohen. Ato të cilat duhet të plotësohen, domethënë standarde dhe jo që ta tej kaloj pritjet edhe të diçka të bëj dallime me fëmijët e tjerë, sepse edhe ajo ndikon negativisht. Kjo është puna të cilën më së tepër me angazhohemi dhe investojmë në familjet të cilat adoptojnë fëmijë, sepse ata shumë herë thonë do të vjen institucioni, do të vjen qendra për punë sociale, do të na shetë që ndoshta se kemi plotësuar krejt kushtet. Ne nuk kërkojmë ndonjë mrekulli, ne kërkojmë veç kujdes edhe ofrojmë të një princie të mirë. Asgjë më tepër
Kushte elementare, mesatare, që përbësoj edhe shumica prej nesh jetojmë në kushte mesatare në Kosovë, duke pas parasysh edhe gjendjen ekonomike cilën e kemi, kështu që thjesht t'ju falim dashuri dhe t'ju falim kujdes. Kjo ndoshta është ajo më e rëndësishmja dhe më e nevojshmja për ta. Zotri Mujko, faleminderit shumë për gjitha këto informata që na dhatë, po shpresoj që ndoshta shumë familje cilët e kanë pasur si dilemë ose kanë pasur të thotë ide që ta adoptojnë, ti marrin këto procedurat apo këto kritere, ti përshtatin dhe mos presin moshën për cilët ju thatë dhe ta kenë më pastaj më të vështirë për të adoptuar. Sepi, faleminderit shumë për gjitha këshillat psikologjike. Faleminderit. Faleminderit shumë. Të ndëruar shikues, ne sot në Porta kemi biseduar për adoptimin e fëmijëve dhe procedura që duhet të ndjekin familjet të cilat të shprehin interes për të adoptuar një apo më shumë fëmijë të braktisur. Atëherë ne të hapim zemrën dhe t'ju falim dashuri dhe t'ju falim këtë kujdesin prindror që aqë shumë e ka nevojë dhe që aqë shumë e duan. Faleminderit shumë që na ndoqët dhe ne do të shihemi sërish të dielën e ardhshme. Deri atëherë mirëmbëçje dhe vazhdoni të qëndroni me programet e televizionit publik të Kosovës.